Një moment shumë i tensionuar ka tronditur shtëpinë e Big Brother VIP Albania, duke çuar në një vendim drastik nga vëllai i madh. Banorja Greta është përjashtuar nga gara dhe është detyruar të lërë menjëherë shtëpinë pas një debati të ashpër me Juelën. Ngjarja ndodhi menjëherë pas përfundimit të pjesës së dytë të spektaklit, kur tensionet mes dy banorëve shpërthyen në një përballje të drejtë për drejtë. Gjatë debatit, Juela u shpreh se familja e saj në Milano është shumë e nderuar dhe u shpreh e indinjuar që familjarët po përfshiheshin në lojë. Por situata mori një kthes të rëndë kur Juela akuzoi Gretën se e kishte ofenduar rënd, duke përdorur fjalë shumë fyese ndaj saj. Ajo pretendoi se Greta e kishte quajtur rrugaçe dhe prostitut rrugë, një koment që shkaktoi reagim të menjëhershëm në shtëpi. Edhe banorë të tjerë të shtëpisë konfirmuan se e kishin dëgjuar deklaratën e Gretës gjatë debatit. Pas këtij momenti të rëndë, vëllai i madh mori vendimin për ta përjashtuar menjëherë nga gara. Nga ana tjetër, Greta u shpreh se edhe ajo ka një familje dhe një të fejuar që e presin jashtë, duke theksuar se arritja më e madhe për të është suksesi në punën e saj. Ky përjashtim ka ndezur menjëherë rrjetet sociale, ku fansat e VIP janë ndarë në dy kampe. Disa që mbështesin vendimin e produksionit dhe të tjerë që mendojnë se debati ishte pjesë e lojës. Po ju si mendoni? A ishte i drejtë përjashtimi i Gretës nga shtëpia e VIP?